Më shumë detaje në lidhje me këtë son, qofse njëjtë tashmë vetë se ka nisur apo jo. Drin, lidhja për juve. Po, arpesha në fakt, mund të themi që deputetet e kuvendit të Kosovës nuk e ka nisur me këmbë të hajrit sesionin vjeshtor në seancën e parë, faktikisht këtij sesioni i cila ishte thirrur, ishte një seancë jashtëzakonshme e thirrur nga Komisioni për Arsim. Deputetet opozitare kanë thirrur këtë seancë për shkak të vendimit të Ministrisë së Arsimit për shpërndarjen e librave përmes subvencionit, faktikisht për blerjen e tyre nga prindërit, dhe një seancë e tillë nuk ka arritur të mbahet për shkak që deputetët e lëvizjes vetëvendosje mund të themin që kanë bojkotuar atë dhe nuk kanë marrë fare pjesë në këtë seancë. Kemi pasur vetëm deklarime të shefave të grupeve parlamentare dhe një deklarim të kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, i cili ka quajtur këtë qeveri të papërgjegjshme duke mos marrë pjesë deputetët e pushtetit në këtë seancë të thirrur nga Komisioni për Arsim, siç e potencova më parë, derisa ai ka thënë se ministri Ana Gafci faktikisht ka bërë shkelje të ligjit duke mos shpëndar libra tek fëmijët, siç është bërë rëndom faktikisht, dhe është marrë një vendim tjetër i ri faktikisht që të blejnë këto libra përmes subvencionit në parat të cilat do të shpërndahen prindërve nga qeveria e Kosovës. Nga ora 13 kemi të thirrur një konferencë nga lëvizja vetëvendosje në zyrën e grupit parlamentar e cila ndodhet mbrapa meje, por një e tillë nuk ka nisur akoma dhe sigurisht që do të kemi një deklarim sepse partia në pushtet ka vendosur që të bojkotojë këtë seancë para e thirrur për sesionin vjeshtor nga deputetët opozitar të Komisionit për Arsim. Kemi pasur edhe disa deklarime të shefave të grupeve parlamentare që potencova, pas ati të kryetarit të PDK-s Memli Krasniqi, dhe ata kanë quajtur këtë qeveri të jo të përgjegjshme faktikisht, dhe që do duhet jepte edhe deklarime faktikisht të sqarime në lidhje me këtë vendim e cilin ka marrë edhe ministri Ana Gafci, kjo e fundit e cila mori pjesë në seancë, posa nisi fjallën e saj, faktikisht edhe pa nisur fare fjallën e saj, deputetët opozitarë vendosin që të lëshojnë salën plenare, diresa nga ora 13:30 kemi të tirë edhe një konferencë tjetër nga partia opozitare, partia demokratike e Kosovës.